Më mbrëma të nderuar të rishikues. Ja ku jemi takuar përsëri në minutat e emisionit tonë të përjafshëm Meridian 19. Problematika e gjerë sociale me të cilën durë së përbalet dita ditës është përsëri kryetemi emisionit të sotëm. Përftoj nga rastit të prezentoj të ftuarit e mbrëmit së sotme janë dy kolegë të mi, dy miqë të mi, dy gazetar të nderuar të Durrësit. Është Enkereda Arapi, e cila prej kohësh, prej vitesh madje punon në televizionin Klan, dhe kolegu im i televizionit Adrenet, Monat Famë. Mi mbrëma dhe mirë se erdhët në emisionin Meridian 19. Mi mbrëma lartë. Enkereda, do duhet të nisja me ju, kemi një investim të para dy ditëve, po e thjelë për bypassin e Shkozetit, një investim prej miliona eurosh. Mosë fundi i arriti dita që tjetë gati, por ishte një investim që duhet të ishte inauguruar vite më para, apo jo, si që ndronë e vërteta? Më në fund kemi një investim të përfunduar, një investim mjaft rëndësishëm për qytetin e Durrësit, siç është mbikalimi në zonën e Shkozetit, është një investim i cili ka nisur në 2007 nga qeveria Berisha, fillimisht ishte me një fond prej 12 milion eurosh, por që më pas hasi pengesa për sa i përket shpronësimit të banorëve, zonën e cilën do të kalonte pikërisht kjo infrastrukturë mjaft rëndësishme për qytetin e Durrësit dhe jo vetëm, por edhe për jugun dhe veriun e vendit, pasi konsiderohet si një nyje mjaft e rëndësishme për ta lidhur atë. Kemi parë një mbikalim i cili i plotëson parametrat e dhura, pasi poshtë tij është ndërtuar edhe rreth qarkullimi, i cili do të mundësoj lehtësira në qarkullimin e automjeteve, pasi është një zonë mjaft e frekuentuar. Kemi parë që muaj që lan pas ka qenë një zonë mjaft problematike për sa i përket qarkullimit, por edhe infrastrukturës së dobët, kur her pas here banorët në atë zonë edhe përmbyteshin sa herë që kishte rreshje shiu. Gjithsesi me këtë investim pritet të jepet fund kësaj situate për sa i përket përmbytjeve, pasi ka dhe një sistem të mirëfillt kanalizimesh në atë zonë. Për sa i përket qarkullimit, situata duket drejt përmirësimit, por mbetet për të parë se sa funksional dhe sa do ta lehtësoj, kryesisht në sezonin e verës ku dhe fluksi është akoma më i lartë i qarkullimit të automjeteve në atë zonë. Pasi Unaza Shkozet ka qenë gjithnjë një aks, një segment tepër i mbingarkuar nga sezoni turistik. Po në fakt është e vërtet, janë me mirë ato mjete që qarkullojnë çdo ditë në atë zonë, jo vetëm ato mjete të tonazhit të ulët, por dhe ato mjete të tonazhit të lartë, pasi është një aks mbetet mjaft i frekuentuar edhe për faktin që lidh autostradën Durrës, Tiranë dhe Anasjelltas. Gjithsesi është një investim i cili kushtoi 8 milion euro dhe shpresojmë që të paktën kryen funksionin e duhur për atë që u ndërtua dhe që banorët e asaj zone dhe jo vetëm por edhe drejtuesit e ato mjeteve të kenë një infrastrukturë sa më të denjë, edhe për faktin se jemi taksa paguas të rregullt dhe të paktën e meritojmë një infrastrukturë minimale për sa i përket kushteve në cilën do të thonë. Monat, kemi deri diku një garë në kufit e cinizmit për sa i përket inaugurimeve, prerjes së shiritave apo dëshirave për thënë po unë inaugurova. Siç e përmendim me drejtë Enkeleda, kemi një qeveri të djath e cila siguron fondet dhe një ministër të majt i cili nxiton të inaugurojë. Por kemi edhe trend kur një ministri i djath ka inauguruar investimet e qeverisë së majt. A është një garë elektorale? Pse bëhet kjo? Ky është një rotacion që përsëritet vazhdimisht, për sa kohë do të vazhdojë ky kalvar i tejzgjatjes së afateve të punimeve sa i takon investimeve publike, do të i bjerë rradha që nesër të pres shiritin një ministër i djath kur ky investim publik ka filluar nga një qeveri e majtë. Por nuk besoj se për publikun dhe për komunitetin e gjerë ka rëndësi se cili ministër inauguron apo pret shiritin e një investimi publik. E rëndësishme për komunitetin është që të jenë investimet publike në prioritetin e qeverive, pavarësisht se është e majtë apo e djathtë, dhe të jepet fund praktikave të izgjatjeve, të afateve pa fund, si që tha dhe Enkeleda, ka nisur këmbi kalim në vitin 2007 nga qeveria Berisha dhe është drejtë përfundimit në vitin 2015 dhe do të inaugurohet sigurisht me shumë gjasa nga qeveria e majtë. Pra, për publikun dhe komunitetin e gjërë është e rëndësishme që investimet publike të kthehen në prioritet të çdo qeverie dhe të shërbejë atyre. Enkelita, për fat keq kthehen në kapitale elektorale. Kemi kryeministra, kemi ministra që nxitojnë të inspektojnë apo të përrojnë mbikalimin. Ndërkohë në Europën perëndimore nuk kemi shembull të tillë. Është thuajse
E pa kuptim që një kryeministër të marrë pjesë në inaugurim apo të inspektojë një mbikalim. Në fakt është e vërtetë e errët nëse flasim pikërisht për mbikalimin e Shkozetit. Normalisht është një investim mjaft i rëndësishëm i cili fatmirësisht përfundoi. Të paktën sapo qeveria Rama mori detyrën, ka qenë kryeministri ai që e ka inspektuar pikërisht punimet që po kryeheshin në mbikalimin e Shkozetit, pikërisht në muajin tetor dhe në atë kohë mbaj mend që deklaroi se këta punime do të përmbylleshin brenda një afati 6 mujor, por që në fakt nuk ndodhi ashtu, ndodhi krejt e kundërta, kaluan më shumë se një vit nga fati që vetë kryeministri kishte përcaktuar akoma, çka bëri që banorët e asaj zone të përballeshin akoma me një situatë problematike, por që kjo ndodhi rëndom, kjo nuk e qenë hera vetme që kryeministri e ka inspektuar punimet në atë zonë, pasi ka mbërritur edhe herë tjera për të parë nga afër punën, madje deklaroi që do të punohej me tre turna apo edhe me grupe të shumta, por që në fakt nuk ndodhi. Ndoshta këto bëhen edhe për përfitime elektorale dhe për faktin siç dihet tashmë jemi në prag zgjedhjes dhe shpejtimi për të prerë apo për të inauguruar investime qoftë në qytetin e Durrësit apo edhe në vende të tjera për to përkthehet në përfitime votash, kështu që mbetet mjaft e rëndësishme nga natyra shpars i arsyeshme për të inspektuar, për të inauguruar apo edhe për të deklaruar investime që ata kanë në projekt. Po Murat, po edhe ndihni me pyetjen tuaj, nuk besoj se kanë një problem se një kryeministër apo një profesor tjetër i lartë i qeverisë, ministër apo është motë e Shqipërisë në pluralizëm, është motë. Sigurisht. Po nuk besoj se është një problem se inspekton një investim publik. Nuk besoj se qëndron këtu problemi dhe e keqja. Problemi qëndron, ndoshta mendoj unë te ajo që thash pak më parë, që këtu nisin investimet, niset për show dhe përfundon për show, për të përfunduar pastaj tek shiritat elektoral. Dhe konsum politik. Për konsum politik që kanë bërë të gjitha qeveritë. Pra ti jemi realist. Në fakt problem qëndron edhe për faktin që vimi inaugurojmë një investim të sapo të përfunduar, paktën kështu deklaron nga natyra, por ne shikojmë që ai investim ende nuk ka përfunduar. Pasi ka mjaft probleme, mjaft shërbime të cilat duhet ofrohen dhe nuk ofrohen, dhe nxitja nga ana e ministrave apo edhe krerëve të qeverisë ka qenë gjithmonë e parakoshme ose në deklaratat e tyre që flasin për një investim që ka përfunduar, por që realisht don shumë punë dhe shumë kohë për të përfunduar. Është vërtet pasi kemi edhe një tjetër mod, një investim i cili inaugurohet 3 herë, një herë në fillim, një herë në mes dhe një herë në fund, apo jo? Fillimi është diçka absurde për Shqipërinë, kjo prerje e shiritave. Ndoshta një atavizëm i së shkuarës diktatoriale? Pasi edhe atëherë thuaj kemi realizuar planin, nuk besoj, nuk besoj se kjo e keqe do thojë buron nga e kaluara. Ktu gjithçka buron nga e keqja që është sot. Kemi 25 vjet që këto janë praktika tashmë rutinë. Dhe nuk besoj se ka lidhje se edhe në të kaluarën ndodhte ky fenomen që po ndodh sot. Angeleta, dalim tek një tjetër pikë e nxehtë e Durrësit, tek stacioni i trenit. Dikur ka qenë një strukturë metalike, mjaft e mirë, mjaft estetike, e cila minimizonte aksidentet apo rrezikët e këmbësorëve. Pasi dikush për nxituar për të kapur autobusin, mund të aksidentohet nga një makinë. Sot nuk e kemi më këtë strukturë. A mendoni se duhet një mbikalim aty? Në fakt është e vërtetë o ert, unë edhe për fatin e mirë që ose edhe për fatin e keq që banoj shumë pranë atij stacioni, atij vendi ku pa kohë më përpara ekzistonte një mbikalim i cili ishte mjaft i domosdoshëm për sa i përket sigurisë së këmbësorëve, të cilët kalonin nga njëra në anën tjetër e rrugës dhe sot nuk është, është për të ardhur keq. Në fakt ishte një mbikalim që shërbente mjaft komunitetit të asaj zone dhe sot nuk ekziston, nuk e dim as arsye pse u largua, pse u hoqi nga ai vend. Shikojmë që çdo natë thuajse çdo natë aty ndodhi në aksidente të ndryshme, ku këmbësorët janë ata që vuajnë më tepër pasojat. Por ky nuk është i vetmi problem që ka qyteti Durrësit për sa i përket sigurisë së jetës së qytetarëve. Pasi kemi një qytet që prej kohësh nuk ka viza të bardha, ato janë zhdukur nga të gjithë akset rrugore në cilën duhet kalojnë këmbësorët, apo edhe është një mënyrë e mirë për disiplinuar edhe qarkullimin ato mjeteve, ku në shumicën e rasteve ne shikojmë që drejtuesit ato mjeteve nuk respektojnë këmbësorin, edhe për faktin që mungon sinjalistika e duhur, por për të vijuar më tej edhe për sa i përket mungesës së semaforëve në qytetin e Durrësit, ne shikojmë që ato kanë ngelur si relike të shëmtuara në qytet, janë semaforë të dalë jashtë funksionit që nuk kryen asnjë funksion për cilin janë vendosur, por që kemi parë paktën në projektet e bashkisë së qytetit të Durrësit apo edhe të institucioneve të tjera, në këtë rast edhe policia rrugore, e cila i ka detyrim ligjor paktën
t'i kërkoj bashkisë së Durrësit vendosjen e sinjalistikës së saj, nuk është marrë asnjë mas dhe nuk ka asnjë plan paktën të afërt nga ana e këtyre institucioneve për t'i ofruar qytetarit sigurinë e duhur teksa i lëvizë në rrugët e qytetit. Sa i takon në vendosjes së semaforëve dhe mos funksionimit të tyre, do të thoja që vetë pushteti nuk ka respekt për investimet që vetë kryen. Pasi thuajse në rrugët kryesore të Durrësit janë investuar shumat konsiderueshme për vendosjen e këtyre semaforëve. Por ky investim me sa duket po shkon dëm. Pse nuk mirëmbahet? Atë edhe në kronikat tona shpesh këtu në Adrianet ne kemi ngritur disa herë si problem qytetar që duhet të mirëmbahen, duhet të mirë funksionojnë, pasi edhe rrugët ku janë vendosur janë të tilla që përballojnë një ngarkesë shumë të madhe lëvizje të automjeteve. Por e thash pak më parë që këtu nuk ka respekt për investimet e kryera nga vetë pushteti. Janë investime në fakt që nuk kërkojnë një kosto shumë të lartë për të investuar, pasi nuk duhet shumat mëdhaja monetare për të vizuar rrugët e qytetit të Durrësit, e cila është mjaft e domosdoshme pasi do t'i ofronte sigurinë e duhur qytetarëve, por si dhe për riparimin e semaforëve. Fakti që janë aty nuk është ndonjë kosto shumë e lartë, bashkisë pakte nuk do t'i kushtonte shumë për t'i riparuar ato dhe për t'i vënë në gjendje funksionale. Mund të ketë probleme edhe në kontratën e mirëmbajtjes, nëse do t'i mirëmbaj kompania apo firma që i ka vendosur, apo do t'i mirëmbajnë strukturat veçanta të pushtetit. Pra, nëse flasim për faturat e paguajnë qytetarët dhe kjo është më e dëmshme. Qytetarët paguajnë taksa dhe nuk duan t'i dinë kush e ka. Se kush do ta rregulloj? Nëse flasim për kohën që janë vendosur semaforët në qytetin e Durrësit, paktën ato janë vendosur gjatë viteve 2005-2006 në Mosgaboj dhe nuk mendoj që ndonjë kompani kontraktuese ende mund t'i mirëmbajë ato. Fakti është që bashkia e Durrësit duhet kontraktoj dikë tjetër dhe duhet i mirëmbajë dhe duhet i vëjë në shërbim në funksion. Enkeleda, me që stava u përmendë institucionin e bashkisë, zakonisht në gjysmën e 2 prillit niste në plazh disinfektimi, deratizimi dhe disinsektimi i rërës në mënyrë që plazhi të përgatitej për sezonin turistik. Por ende ky aksion nuk ka filluar. Mos ndoshta viti elektoral mund të dëmtoj edhe vitin turistik, pra sezonin 2015, e ke këtë perceptim? Apo? Në fakt, ka ndodhur, nuk është që s'ka ndodhur, nëse nisemi nga eksperienca e viteve në cilën kam përkuar me zgjedhjet, ka ndodhur që zgjedhjet kanë dëmtuar gjithmonë sezonin turistik, pasi drejtuesit institucionet apo krejtë drejtësive vendore shpejtojnë për të kryer fushatën e tyre, për të bërë fushatën në zona të ndryshme dhe lënë pas dore investime që duhen në zona turistike. Nëse flasim për plazhin e Durrësit, jemi fare pranë sezonit turistik. Në fakt, është periudha e duhur në cilën institucionet duhet ndërgjegjësohen dhe të investojnë në terren dhe ne shikojmë një neglizhencë totale për sa i përket punës që aktualisht duhet kishte nisur për sa i përket plazhit të Durrësit dhe jo vetëm, por edhe në zonat tjera turistike që ka qyteti i Durrësit, pasi kemi një zonë mjaft bukur siç është zona e Kallmit apo plazhi i Surrilave, por edhe përtej këtyre. Gjithsesi mbetet për të parë se si do të veprohet në ditët në vijim apo në javët në vijim nga ana institucioneve të Durrësit. Shpresojmë që të kemi një ndërgjegjësim të tyre me qëllim që pushuesit të cilët pritet të frekuentojnë bregdetin ton të gjejnë paktën kushtet më minimale që t'i ofrohet atyre një shërbim më i mirë. Mulat, kam dy pyetje për ty. Së pari, a mendoni se viti elektoral nuk është një vit i mirë për turizmin, pasi siç e tha edhe Enkeleda, shumë aktorë që do të merreshin me turizmin ndoshta i harxojnë energjitë e tyre tek fushat elektorale? Dhe së dyti, mos mendoni se është krijuar një fasadë me bashkinë e re, me sheshin Liria, me një pamje tjetër në mënyrë që të harrohet plazhi? Ose lëm pas dore plazhi, i cili fundi është burimi kryesor i ekonomisë lokale Durrësit. Ka shumë që me zëre presa në 3-4 muaj. Normalisht ashtu duhet ishte që ky qytet me kaq mundësi dhe resurse duhet të jetonte me turizmin. Por për fat keq nuk ka ndodhur kështu. Nuk ka ndodhur kështu për shumë arsye dhe faktor nga më të ndryshmit, ku sigurisht pjesën më të madhe të faj, do të thoja, e kanë ata që e kanë administruar këtë qytet, pra kanë pasur në dorë fatet e administrimit të territorit
të këtij qyteti. Ky nuk besoj se është një fenomen që ndodh vetëm në Durrës, ky është një fenomen i shtrirë në gjithë Shqipërinë, por meqense jemi në Durrës po flasim për Durrësin. Sa i takon pastaj asaj që nëse do ndikojmë liria pamjes parë pasi shumë qytetarë në kronikat tona të radio televizionit Adrianet thonë që është larguar vëmendja nga plazhi, nga zona të tjera, pasi gjithë vëmendja është përqendruar tek Sheshi i Liria, është një perceptim i gabuar ky apo është mendim i drejtë qytetar? Unë nuk e di se si është ky perceptim, por mendoj që është i gabuar sepse nuk ka lidhje investimi i bërë në Sheshin Qendror para bashkisë, Sheshin Liria, mos vjen me... pas dore pasi resurset janë kufizuara. Plazhi është lënë pas dore dhe besoj se do të lihet pas dore dhe nuk besoj se ka lidhje as me vitin elektoral, as me investimin që është bërë në Sheshin Liria. Engjëlita, me që jemi tek plazhi, kemi patur inaugurimin e magistralit Plepa Golem. Sa shkoi ky investim dhe në kundërshtrimin tuaj, a është zgjitur përfundimisht çështja e derdhës ujërave të zeza në plazh apo është një investim i cili e ka zgjitur pjesërisht dhe jo përfundimisht këtë problem? Në fakt është një investim i cili e ka zgjitur pjesërisht dhe jo përfundimisht pasi shikojmë që ende ujërat e zeza shkarkohen në det, jo vetëm në zonën e plazhit të Durrësit, por edhe në zonat e tjera turistike në vend, pasi kemi të bëjmë një investim i cili është thirrur për te plazhit të Durrësit, përfshin edhe zonën e shkëmbit të Kavajës. Është një investim i cili ka kushtuar shtetit një shumë prej 11.7 milion euro, një shumë mjaft e madhe, ku përfshin edhe ndërtimin e impiantit të përpunimit të ujërave të ndotura, i cili aktualisht është funksional në Shëna Blash të Durrësit. Aty kalojnë gjithë ujërat e ndotura të qytetit të Durrësit, por edhe një pjesë të zonës së plazhit. Ende ky investim nuk ka përfunduar, pasi mbetet në projektet e ndërtimi sistemit trecial të kanalizimeve, kryesisht për zonën bregdetare, pasi mjaft subjekte ende nuk e kanë lidhur me sistemin kryesor, me rrjetin kryesor të shkarkimit të ujërave të ndotura, çka bën që një pjesë e tyre ende të vijojë të shkarkojnë ujërat e zeza në det. Mbetet për të parë, pasi ka një angazhim nga ana e drejtorisë së Ujësjellësit në fakt për të dhënë fund këtij fenomeni, por që ende nuk i ka dhënë një zgjidhje përfundimtare. Ky në fakt është një problem që ndër vite i ka larguar dhe pushuesit nga bregdeti ynë, të cilët sapo kanë ardhur dhe kanë hasur të nivel ndotje, kanë preferuar të largohen dhe për të shkuar për të pushuar në një zonë tjetër turistike. Kjo do të ishte në fakt në dëm të qytetit tonë, nëse situata do të përsëritej sërish edhe këtë sezon. Çka pasoja do të ishte me të vërtet problematike. Ne kemi ende në zonën e Currilave, një zonë mjaft e bukur turistike në cilën shkarkohen ujërat e ndotura, jo vetëm nga familjarët e banorët e asaj zone, por edhe nga biznese të ndryshme të cilët thuajse e kanë zaptuar të gjithë vijën bregdetare të asaj zone. Gjithsesi mbetet për të parë sa të angazhuar do të jenë institucionet dhe sa vullnet dhe sa dëshirë kanë që ato të bëjnë punën e duhur për sa i përket mbarvajtjes së sezonit turistik apo dhe përfundimit të këtij investimi i cili është mjaft i rëndësishëm. Është një investim edhe ky fondi ka nisur në vitin 2007, i gjithë fondi u lëvruar në kohën që qeveriste ish kryeministri Berisha. Mbetet për të parë se sa vullnet kanë institucionet aktuale për ta çuar deri në fund. Mulat, Durrësi ka probleme të theksuara me hapësirat e gjelbra, me këndet e lodrave, por edhe me ato që quhen kalçeto apo kënde sportive komunale, pa pagesë, siç janë në Perëndim. Jo në cilësinë e gazetarit sportiv, pasi nuk bëhet fjalë për atletë dhe sportistë profesionistë, por për ato djemë të cilët luajnë rrugëve dhe rrukicave të Durrësit. Pse duhet paguhen ato për të shkuar në një kalçeto? Pse nuk ka kënde publike? Sepse mungesa e këtyre terreneve, qofshin këto sportive në kuptimin pak më profesional, por edhe në kuptimin para sheshëve të pallateve apo përpara një bloku pallatesh, ka lidhje me 1001 probleme sociale që ka ky vend. Dhe nuk kishte si të ndodhte ndryshe dhe kjo çështje ishte e shkëputur. Ktu hapësirat e gjelbërta po vinë gjithnjë duke u reduktuar. Nga babzia përzën çdo pllëm tok me ndërtime apo me ndërhyje të tjera, me shtesa pallatesh që kanë krijuar probleme të tjera përveç se kanë zënë hapësirat publike, po krijojnë edhe konflikte mes vetë banorëve. Do të bëjnë shtesë katit të parë nga ana estetike. Pa diskutim. Dhe ky fenomen thash që nuk do të shkëputej nga të gjitha problematika e gjërë që ka ky qytet.
Dikur më lart flasim në fund viteve 90 Durrësi kishte shumë fusha futbolli. Ka qenë një fushë futbolli tek përballë muzeut arkeologjik të sotëm. Ka qenë tek ish në PV-ja. Ka patur shumë ku janë sot këto fusha. Kjo tek Volga dihet se çfarë është bërë. Janë zën. Unë thash se pak më parë, jo vetëm kjo që thatë ju, por edhe para viteve 90 numërojmë se sa sipërfaqe të gjelbërta ka pasur ky qytet. Kemi edhe pishina që nuk funksionojnë. Kemi pishinën që nuk funksionon, kemi parkun Rinia, kemi lulishtin 1 Maj, lulishtin tek Azë Majdari, ti e besoj se e mban mend edhe cirqet që kishte Durrësi. Vërtet, tek fabrika e bukës. Tek ish fabrika e bukës në plazh ka pasur cirq, pra do të thotë që gjitha këto ishin terrene sportive dhe argëtuese për jo vetëm për banorët, por pse ishin cirqet në plazh? Ishin terrene argëtuese kur Durrësi kishte 70.000 banorë. Enkeleda sot që Durrësi ka trefishuar popullsinë, kemi edhe sportin. Kemi një zvoglim të hapësirave të gjelbra, të ambienteve publike në cilën qytetarët dursakt të moshave të ndryshme mund kalojnë një paradite apo edhe një pasdite. Kemi një shtim të numrit të ndërtimeve, një shtim të numrit të atomiateve në qytet përveç se popullsisë. Në fakt niveli i ndotjes së ajrit është në parametra mjaft të larta dhe mjaft problematike për qytetin e Durrësit, i cili ka dhënë dhe një impakt të drejtë për drejtë për sa i përket edhe në shëndetin e popullatës. Vitën më parë Bashkia e Durrësit bëri një investim mjaft interesant, siç ishte lulishtja nga ura e Dalanit në drejtim të stacionit të trenit, një investim i cili u prit mjaft mirë dhe u frekuentua masivisht. Edhe ai investim në një vit elektoral më duket u bë. Edhe ai në një vit elektoral, po paktën u bë ai investim, por sot shikojmë që ai nuk ekziston. Aty u vendosën këndë lojrash dhe u përshtaten mjaft mirë, por që në fakt i zaptoi privati. Biznesi në Durrës duket sikur është më i fortë sesa pushteti vendor, i cili ka të gjithë mekanizmat e duhura ligjore për të ndërhyrë dhe për ta frenuar këtë lloj abuzimi i cili po bëhet me hapësirat e qytetit të Durrësit, por që në fakt nuk don. Thjesht bashkia nuk don të veprojë. Edhe ato pak patjetër, edhe ato pak sheshe që i kanë shpëtuar babzis janë kthyer në parking makinash. Se normalisht me i fundit. Biznesi me i fundit, por edhe në mos qoftë në trajtën e një biznesi të mirëfill, vetë banorët normalisht ku do t'i parkojnë makinat. Sa kohë që në projektin e një ndërtimi shumë katësh, pasi nuk kanë munguar bumi i ndërtimeve edhe në Durrës, të projektohen pikërisht parkinget edhe hapësirat e gjelbërta. Ose parkinge nëntoksore. Ose parkinge nëntoksore. Pak rëndësi ka. E rëndësishme është që ato mos mungojnë. Me që citove dhe parkim, në fakt që ndërpreva, parkimet nëntoksore, në fakt bashkia mbajmën në mandatin e dy qeverisës, ishte fushat elektorale, ku kryetari bashkisë premtoi tre parkime nëntoksore në qytetin e Durrësit. Njëri do të ishte në stacionin e trenit, tjetri në shëtitorën Taulantia dhe njëri në sheshin Liria, i cili tashmë është investuar dhe normalisht nuk mund të shpresojmë për një parkim nëntoksor. Ka qenë një premtim i cili gjeti mbështetjen e qytetarëve durrësak, por që në fakt nuk është vënë asnjëherë në zbatim. Duke u ndalur dhe tek ajo që Monadis që tha pak më lart, automjetet parkohen edhe në ato pak hapësira publike që duhet ishin në shërbim të qytetarit. Ne shikojmë që në trotuaret ku ne ecim ka automjete që parkohen dhe na pengojnë gjatë qarkullimit. Këmbësorët janë ata që po i vuajnë më tepër pasojat, por edhe drejtuesit e automjeteve, të cilët her pas here shkelin edhe rregullat e qarkullimit rrugor dhe pasojat dihen gjobiten. Edhe sa i takon terrene sportive, Durrësi për nga sipërfaqja e terreneve sportive ojërt, është qyteti më i privilegjuar do thoja. Aq më tepër që i ka edhe pranë impiantit më të madh sportiv që është stadiumi Nikodovana. Shikoni se në gjendje janë katandisur këto terrene. Për ashtu dy terrene, aneksin qendror ku shërbitet ekipi i parë dhe ekipi i trimit dhe para trimit dhe dy kalçeto që janë përpara tribunës. Pjesa tjetër e terreneve sportive, besoj se çdo qytetar dursak i ka parë se si janë katandisur. Pa llogaritur shumë fusha të tjera që për të plotësuar atë që nisa thoja pak më parë, që janë zaptuar. Dhe këtu as për terrenet sportive ku përgatiten filizat e ardhshme do të thoja të sportit, nuk po mendohet, merrem me mend se si mund të mendohet pastaj për kalçeto mes një bloku pallatesh apo në pronësi bashkisë, të cilat janë pa pagesë. Të cilat janë pa pagesë, se kalçeto me pagesë ka, po e kanë mundësinë të gjithë fëmijët apo të rinjtë përballojnë të tilla pagesa?
Në fakt, Monadi ngre një shqetësim mjaft të mpret për qytetin e Durrësit, mungesa e hapësirave të cilat do të shërbenin për sa i përket aktiviteteve sportive të ndryshme, jo vetëm për personat të cilët tashmë synojnë që të kenë një aktivitet tyre profesional, por edhe për fëmijët të cilët nuk kanë një ambient të përshtatshëm ku dhe të luajnë. Mendoj që nisur edhe nga një projekt i Ministrisë së Arsimit, e cila e ka futur të paktën në orët e mësimit shtimin e orëve të aktiviteteve sportive, ndoshta shkollat e qytetit Durrësit, ambientet të tyre rreth, nëse bashkia do t'i kishte në vëmendje për të investuar dhe për të kthyer një infrastrukturë më të përshtatshme sportive, e cila ndoshta gjatë ditëve të shkollës do i shërbente nxënësve, por në kohën e pushimit mund t'i shërbente shumë mirë dhe komunitetit rreth tyre. Kjo është e vështirë, Engjëlida, normalisht të implementohet në terren kjo ide e Ministrisë së Arsimit dhe Sportit për të vënë terrene sportive të shkollave në shërbim të komunitetit. Pra përveç se shtuar një orë mësimi, kjo i takon nxënësve, por për ta vënë atë terren sportiv në dispozicion të komunitetit. Sepse normalisht vetë shkollat kanë një terren jo shumë përshtatshëm, vetë shkollat për nxënësit e tyre. Imagjino pastaj kur procesi mësimor mbaron apo në pushimet e verës, kush i administron këto terrene? Si do të kush i kontrollon? Flasim për ambientin, bashkë. Për ambientin jashtë kontrollojnë sepse i ka të gjithë mekanizmat e duhur dhe gjithë stafin e duhur për t'i kontrolluar. Nuk flasim për ambiente sportive brenda godinës arsimore, por në pjesën e oborrit të godinave arsimore, pasi dihet se ka një territor mjaft gjerë dhe mjaft mat për t'i zhvilluar këto lloj aktivitetesh, të cilat do të ishin në dobi edhe të fëmijëve. Unë nuk e shoh shumë të përshtatshme dhe fakti tregon që ato nuk po shfrytëzohen nga komuniteti, sepse aty roja normalisht i bën hyzmet punës vetë dhe nuk lejon çdo kënd të futet dhe të shfrytëzojë. Po ka frikë vendin e punës, sepse normalisht duke u shfrytëzuar ato dhe mund të mtohen, sepse ti nuk do të bësh pastaj ky grup do hyj, ky grup nuk do hyj. Përderisa është në shërbim të komunitetit, normalisht të hyjnë të gjithë. Po besoj do mësohemi me kulturën e të mos dëmtuarit investimin dhe gjëra që janë në dobi ton, kështu që nuk do të ishte ndonjë zgjidhje, ndonjë problem, ndonjë investim i cili don shumë. Engjëlida, do duhet të ndaleshim tek një plagë e madhe e shoqërisë shqiptare, siç është papunësia. A keni të dhënë ju si gazetare se në cilin nivel është aktualisht papunësia në qarkun e Durrësit, në qytet, nëse në qytet është më e madhe se në zonat rurale, një raport të tillë? Në fakt të ertë, të paktën statistikat e fundit flasin për 10.000 të papunë, të cilët janë regjistruar në zyren e punësimit në Durrës, por statistikat dhe numri i tyre është akoma më i lartë, pasi shumë të tjerë nuk i drejtojnë këtij institucioni, pasi pretendojnë dhe mendojnë që ndoshta nuk do gjejnë një vend pune pikërisht duke i drejtuar kësaj zyre pune. Nuk është problem vetëm i zonave periferike të qytetit të Durrësit apo edhe i fshatrave, është problem edhe i qytetit. Kemi mjaft të ri, të reja, por kemi edhe mosha të ndryshme, të cilat tashmë nuk preferohen nga tregu i punës, pasi shikojmë që pjesa më e madhe e bizneseve preferojnë moshën nga 20 deri në 30 dhe mosha që kanë kaluar nga 45 deri në 50 apo 55, të cilët janë mjaft të afër për punuar, nuk preferohen dhe futen tek lista e personave të cilët janë të papunë në qytetin e Durrësit. Fakti është se qyteti nuk ofron shumë mundësi, përveç se gjatë sezonit të verës janë punësime sezonale, të cilët janë më tepër hotelet apo dhe restorantet që punësojnë pjesën e të rive, por edhe për faktin se ato pak fabrika që kemi në qytet apo edhe ato pak ndërmarrje tashmë i kanë punëtorët e tyre dhe nuk pritet zëvendësimi i tyre me pjesën tjetër. Mungesa e kualifikimit ndoshta të personave është edhe një ndër arsyet që nuk preferohen shumë nga tregu i punës, por edhe për faktin se në qytetin e Durrësit investimet e reja për sa i përket punësimit ka munguar ndër vitet, paktën nuk kemi parë ndonjë investitor të huaj i cili ka ndërritur në këtë qytet për të investuar dhe për të thicur apo edhe për punësuar qytetar të ndryshëm. Këtë ju thatë që turizmi dhe thatë me drejtë prodhon edhe vende pune. Por a kemi të dhëna serios dhe të besueshme për industrinë turistike të Durrësit, sa është numri shtretërve, sa është numri kapaciteteve, apo ende turizmi nuk ka një database të sakt dhe shumë hotele, mini hotele janë informal në zonë plazhe? Në fakt, ajo është për të ardhur keq, kemi mjaft shoqata, kemi mjaft institucione apo zyra brenda institucioneve të Durrësit, siç është prefektura e qarku apo edhe bashkia, të cilët kanë
administratën përkatëse për sa I përket mënyrës se si funksionon hotelieria në qytetin e Durrësit, kryesisht në zona turistike. Nuk kemi një statistikë të saktë të numrit të hoteleve apo shtretërve apo numrit të punësuarve kryesisht përgjatë sezonit turistik dhe jo vetëm. Kjo edhe për faktin se pjesa më e madhe bizneseve, unë kujtoj këtu një deklaratë të drejtoreshës të tatim taksave, e cila pohoi se në Durrës ka problem për sa I përket regjistrimit të bizneseve të ndryshme. Fakt që nuk janë regjistruar në drejtorinë e tatim taksave apo edhe në bashkinë e qytetit dhe ata ende punojnë në të zezë, do thotë që nuk ka një statistikë të saktë për sa I përket numrit të tyre. Po Monat, për sa I përket kapaciteteve turistike, jemi ende pengi informalitetit? Pa diskutim që jemi peng I informalitetit, sepse normalisht kur me këtë mënyrë funksionimi, si që funksionon turizmi këtu tek ne, normalisht ky fenomen dhe kjo rrjedhoi pritet. Por papunësia në Durrës është vërtet, nuk kam një shifër të saktë se sa është konkretisht që flasim, por është për të ardhur keq për mundësit që ka Durrësi. Papunësia lidhet normalisht ose më tepër përpjeket për ta ulur apo për ta reduktuar numrin e papunësisë nuk lidhet vetëm me, nuk është një çështje lokale që ka të bëjë me pushtetin këtu, ka të bëjë edhe me gjërë, me politikat shpeshherë të gabuara të ndjekura nga qeveritë qendrore lidhur me nxitjen e punësimit. Janë njësër politika është të tilla për nxitjen e punësimit, madje ka dhe një ligj për nxitjen e punësimit nëpërmjet politikave aktive dhe pasive, por që për fat keq dhe çështja është këtu se sa efikase janë këto politika. Nuk kanë pasur atë efikasitet që pritej. Aq më tepër që u duhet të implementohen një treg pune të deformuar. Po Andreta, ke diçka për të shtuar lidhur me këtë? Jo, në fakt qëndron ajo që dhe Mona disitoi për sa I përket pavundësisë, nuk është vetëm çështje lokale, por është mbar kombëtare problemi I pavundësisë në qytete dhe në vende të ndryshme. Shpresojmë ta zgjidhin. Megjithatë mungon ajo oferta turistike. Për shembull Monati shkon në Pogradec në një hotel që ka mik ose që njeh përmes një misie, pasi edhe oferta turistike e Pogradecit dhe një database mungon, ashtu sikur se mungon oferta turistike e Durrësit, oferta turistike e Shkodrës, e Vlorës, apo jo Monat. Por për turistin që vjen nga vendet e largëta, nga Skandinavia, është pretendojmë të thithin turizmin elitar dhe në qëfëse kemi turizmin elitar, kemi edhe vende pune, qëfar duhet bërë, Monat? Oherë, qërë oferte turistike mund bëjmë ne, pra, kam prasysh ofertë realet turistike. Për shembull, sa shpirë me satar i një shtrati në Durrës, sa dalon korriku nga shtatori, si që ka të qartë Antalja, plajët e Greqisë, plajët e Kroacisë? Këtu nuk ka dalim, çmimet janë shumë të shtrenjta. Dhe kur s'ka dalim, ka dhe abuzime. Sigurisht, dhe çmimet janë të shtrenjta, paktën për vendasit, pra për pushuesit shqiptar, çmimet janë shumë të shtrenjta dhe për sa kohë do të mungojnë investimet dhe turizmi do të kthehet në prioritet të qeverisë, pra larg zhurmës mediatike, larg prioriteteve dhe deklaratave bombastike, por ti rikthehet punës dhe projekteve konkrete, për sa kohë do të vazhdojë kjo situatë. Ne nuk kemi se çfarë oferte turistike të ofrojmë turistëve, jo se jo, por as vendeve. Në Greta, a mendoni se rënja e remitancave, parave që sjellin emigrantët, ka ndikuar edhe tek ulja e vendeve të punës, pasi dikush nga emigracioni merrte një sasi parash, hapte një pizzeri, një punishte, sot këto para nga emigracioni mungojnë. Dhe privati është I pafuqishëm të gjenerojë vende pune. Po, në fakt ertë, rënja të ardhurave nga emigrantët ka ndikuar, në fakt pak të në vitet e fundit, nëse flasim në çdo familje, pasi çdo kush e ka një person I cili jeton dhe punon jashtë vendit. Ka ndikuar drejt për së drejti, pasi mjaft biznese që janë hapur në qytetin e Durrësit edhe janë mbyllur për faktin se nuk kanë pasur klientelën e duhur për ta mbajtur dhe që ai aktiviteti I tij të ecte përpara, ka një rënje dhe kemi parë që të paktën në qytetin e Durrësit nuk ka biznese të cilat janë hapur së fundmi, përveç atyre restorante, biznese të tjera të cilat mund të punësonin më shumë persona nga ky qytet me qëllim të atë fundit të kishin një mundësi për të jetuar dhe për të fituar.
por që normalisht edhe për faktin se rënja të ardhura nga emigrimi ka ndikuar drejt për së drejti edhe në familje tona. Ka qenë i vetmi ndoshta burim që këto familje kishin për të jetuar dhe për të shpenzuar në vendin tonë. Dhe Mona Durrës është një qytet ku i cili ka numër të madh emigrantës dhe remitancat luan një rol jetik apo jo? Nuk diskutohet që remitancat kanë pasur një rol, siç e thatë ju, jetik në jetesën e qytetarëve shqiptar. Por kriza ekonomike normalisht do të reflektojë edhe në vendin tonë dhe ky është një problem i pashmangshëm. Problemi është se çfarë bëjmë ne për t'u përshtatur këtij realiteti. Pra, kriza ekonomike nuk filloi sot dhe po mbaron tani. Kriza ekonomike të paktën në BE ka vite 2007-2008 filloi. Ka vite, po që të paktën që ka dhënë shenjat dhe u grafiku i tij erdhi në rritje. Atëherë, që këtu duhet të fillonin politika të reja për të ndjerë sa më pak të krizë ekonomike. Pra mos të presim se çfarë na sjellin nga jashtë, po problemi është se çfarë bëjmë ne këtu për t'ia ulëcuar si thua këtë problematik shqiptarëve. Dhe kjo lind me atë se sa vende pune do të gjenerojmë ne për ta bërë më të butë krizën ekonomike. Dhe vendet e punës dihet se si gjenerojnë. Gjenerojnë nëpërmjet lehtësirave që krijohet biznesit, uljes së rishikimit të politikës fiskale në tërësi, uljes së doganave, pra aty përmbledhen. Pra politikë fiskale ku përfshihen tatimet, taksa doganore etj. Dhe zhbërjes së barierave burokratike administrative duke krijuar këtë klimë të qetë dhe normale për biznesin, normalisht edhe biznesi do të punsojë më shumë njerëz nga këto familje që dikur prisnin nga remitancat. Prandaj e lidha me atë se si i përshtatemi ne këtij realiteti. Kam parasysh qeveria, jo populli që nuk ka gjendor. Dhe nga kjo pikpamje, për ta përfunduar, nga kjo pikpamje them që ne prap më duket se s'kemi bërë asgjë dhe kemi rënë pre e fenomenit krizës ku edhe papunësia po një rritje. Në Greta flasim për papunësinë, ndërkohë që kemi sektorin e peshkimit të rënuar, të gjunzuar, kemi një kantier tetar që nuk ekziston më, kemi një ekuru në ditët e saj më të këqija, gjithto dikur prodhonin vende pune apo jo. A ka ndonjë shpresë se do të riaktivizohen ndonjë ditë? Pasi në kronikat që ju realizoni keni intervistuar shpeshherë mjeshtra të detaris, peshkatar, profesionistë të detit dhe të hekurutës shqiptare. Folët në fakt për një kantier, por që në Durrës ndoshta do të jetë shumë e largë dita që edhe mund të ndërtohet. Pasi në asnjë projekt ose asnjë ministrie nuk është ndërtimi një kantieri në qytetin e Durrësit, kantieri detar, edhe pse është mjaft i domosdoshëm, pasi dihet që kemi një flotë të madhe peshkimi në qytetin e Durrësit, kemi një numër të madh të punësuarish, por që në fakt vitet e fundit dhe ata janë prekur nga kriza që na ka përfshirë tashmë të gjithëve. Kemi anije të cilat që ndrojnë në mol dhe nuk dalin në det për shkak se kanë vështirësi për të riparuar anijen e tyre apo edhe për bler karburantit i cili në vendin ton paktën i shitet me koston e tregut, gjë që është shumë e lartë për anijet e peshkimit. Kjo ka ndikuar drejt për së drejti edhe në uljen e personave të punësuar në këtë sektor. Ndërsa përsa i përket hekurudhës, është një sektor i cili normalisht ndoshta është në ditët e këtij më të këqija. Kemi një shkurtim masiv të numrit të punojësve të cilët janë specialistë në mbajtje së hekurudhës dhe kemi një fryrje të administratës së hekurudhës me punojës që ndoshta nuk janë të nevojshëm në detyra që kanë, por që deri diku ka një ulje të ndjeshme të tyre. Paktën në dy vitet e fundit janë pushuar nga puna në sektorin e hekurudhës rreth 450 punonjës të cilët prej vitesh ishin pjesë e atij sektori dhe sot janë të papunë. Mona, a lipsen investime strategjike pikërisht te këto që përmendin Keleda, Hekurudha, kantierit detar, peshkimi, në mënyrë që të gjenerojnë vende pune? Mua, historia e kantierit detar më duket një histori, paktën për të ardhmen e afërt, më duket një histori e harruar, që nuk ka asnjë lloj shpresë. Pra,
Nuk është as pjesë e platformave elektorale. Jo, as pjesë. Dhe kjo është për të ardhur keq. Sigurisht, është. Nuk është as pjesë e gënjeshtrave elektorale. Po sepse nuk besoj se do të arrinin deri atje sa të premtonin ndërtimin e një kantieri detar. Dihet se çfarë kosto ekonomike ka ndërtimi i një kantieri detar. Kishte kosto për ta prishur, e jo më për ta ndërtuar tani nga e parë. Por ka më shumë dobi pasi prodhon vend në punë dhe sill valutë. Është vërtet, po përderisa s'është në prioritetet e askujt, atëherë i duket sikur flasim kot për ndërtimin i kantieri. Paktën e thash në të ardhmen e afërt. Po për peshkimin, se ç'do të ndodhë në të ardhmen ne nuk mund të parashikojmë. Sektori i peshkimit është një sektor që mund të mbante një peshë shumë të madhe të punësuarve të këtij qyteti. Por degradimi deri në pikën që është sot me problemet që nga mungesa e kantierit, që nga nafta shumë e shtrenjtë, të cilët ata nuk e përballojnë dot me çmimin që është thurë dhe furnizohen në vende të fqinje, do të thotë që ka një reduktim të ndjeshëm të punësuarve dhe është në pikë të hallit. Edhe peshkimi është në pikë të hallit, duke reflektuar drejt për së drejti në ekonominë qytetare drusake. Po e kurudha. Edhe kurudha po ashtu është i tërësisht degraduar, askush nga qeverit nuk e ka pasur prioritet hekurudhën, sepse kjo e ka një zanafil, nuk është se është dënë rastësisht ashtu. Ndërkohë pra, që është një transport shumë komod dhe shumë komod lirë. Dhe shumë me pak kosto. Dhe shumë me pak kosto. Dhe si tjil, normalisht të paktën në mos do të ta zhvillonin, të paktën mos të aprishnin. Engeleta Molat, jemi në minutët e fundit. Do doja nga ju një mesazh, një opinion, diçka për thënë, besojmë se do të bjerë në vesh të pushtetarve në mënyrë që jetë e dursakve, por edhe gjithë atyre që vizitojnë Durrësit të bëhet më e mirë. Çfarë duhet bërë me këtë qytet? Në fakt, nëse flasim për Durrësin e 8 viteve të fundit, ka mjaft ndryshime, mjaft zhvillime, por ky nuk është Durrësi i paktën i vitit 2015 që çdo kush do ta donte. Ne shpresojmë dhe urojmë që kushdo që do drejtojë bashkinë e qytetit të Durrësit pas zgjedhjeve të qershorit të ketë prioritet shqetësimet dhe problemet e qytetarëve të Durrësit, që dhe këtyre të fundit i ofrohen të paktën kushtet e duhura për të jetuar në një qytet të denjë, i cili është i dyti për nga rëndësia. Po ti Molat? Ato do të shpresoj edhe unë që e kemi shpresuar në fakt sa herë ka zgjedhje që me bashkinë e re diçka do të bëhet ndryshe për mirë. Dhe shpresojmë që këtë herë vërtet të ndodhi ashtu, pasi ne shpresojmë që jeta jonë të bëhet edhe më e mirë për ta zhvilluar këtë qytet, sepse është një qytet që natyra i ka falur vërtet shumë mundësira. Dhe ne duhet dim të shfrytëzojmë këto mundësira në favor të komunitetit. Shpresojmë që pushtetit t'i hedhë sytë dhe të zhvilloj këtë qytet. Faleminderit Enkeleta, faleminderit Monat. Faleminderit juart. Të nderuar telespektues, është ky momenti ndarjes. Takimi i ardhshëm të ditën e ardhshme. Deri atëherë, miru pafshim.